Përshëndetje të leshikues të nderuar, vazhdojmë ciklin e emisioneve javore të sportit me legjendat e sportit këtu në televizionin Koha. I ftuari i sonte është ish futbollisti, në realitet akoma është aktiv, Izair Emini, ish drejtori sportiv i klubit të futbollit Besa të Dobërdollit, njëri ndër futbollistët i cili ka të fituar tituj me Shkëndijën, ka luajtur në garat evropiane me ekipin e Renovës, është futbollisti i cili ka luajtur me ekipin e Voska Sportit, ekipit të Besës, në Kuks, në Dritën e Gjilanit dhe ekipet të tjera. Pra është ky Izair Emini. Izo, mirë se erdhe në studion e televizionit Koha. Mirë mbrëma dhe mirë se ju gjej. Fillimisht na thuaj se kush është Izair Emini edhe pse opinioni juve ju njeh shumë mirë si futbollist, megjithatë është mirë që edhe një herë të thuash se kush është Izair Emini. Atëherë, unë jam Izair Emini dhe vi nga një fshat i Tetovës, ai fshat quhet fshati i Përshevës, domethënë, atje ku kam lindur dhe atje ku kam kryer edhe shkollën fillore, pastaj edhe shkollën e mesme në Tetovë, pastaj u regjistrova në fakultet, mirë po në fakultet shkoj disi pak më vështirë, sepse ishin kohra të vështira dhe më mbeti në gjysëm, faktikisht. Ta vazhdojsh ke akoma je i ri. Atëherë, me që emisioni ka karakter të sportit, fillimisht na thoni të opinioni ju njeh si një futbollist mjaft cilësor, që ke dhënë shumë në futbollin e Maqedonisë së Veriut, por na thuaj, kur i keni bë hapat e para dhe pikërisht pse u orientuat te futbolli? Po, atëherë, hapat e parë, domethënë, unë i kam filluar që në moshën e re, domethënë, kam filluar që në moshën 10 vjeçare të ushtroj. Ne kam qenë i regjistruar në shkollën e futbollit Luboteni, më përpara, domethënë i kam kryer të gjitha kategoritë atje, më pastaj ABC-n e futbollit faktikisht e kam thënë te Luboteni. Në krye me trajnerin Dušan Keçan ka qenë trajner që na udhëhiqte atëherë, edhe pastaj ra konflikti jonë ku ishe. Pas konfliktit, pastaj filloi era ose etapa ime e Izair Eminit, ku kam qenë fillimisht u aktivizua klubi jonë në fshatin tonë Përshevë, domethënë kemi luajtur pas luftës krejt moshatarët e mi të ri, domethënë Izair Emini është krenar që hapat e para ka bërë pikërisht në vendligjin e tij dhe në klubin Jehona të fshatit Përshevë. Domethënë prej atje kam filluar, pastaj e bëm një kampionat atje, shkova te Skënderbeu i Porojt ka qenë në ligën e tretë, grupi Perëndim. Grupi Perëndim ka qenë në Mos Gaboj. Pastaj 6 muaj kam qenë te Skënderbeu, arrita të shënoj diku të 15 gola. Pastaj ishte Renova që shfaqi interes për mua, si i ri, unë isha atëherë shumë i ri, 17 vjeçar, kam qenë edhe më mori Renova në radhët e vete, domethënë Renova atëherë ka qenë në ligën e dytë. Edhe prej ligës dytë, domethënë shkova te Renova, arritët sukseset majme, domethënë deri në garat evropiane. Fillimisht karriera ime si futbollist. Na përshkruaj momentin kur ju u bët pjesë e klubit tuaj të Jehonës, si futbollist i formacionit të parë, me cilën ekip keni luajt dhe a ke shënuar gol në atë ndeshje? Domethënë herën e parë që kam luajtur te Jehona, apo? Po. Tash nuk më kujtoj se është ka goxha kjo. Mirë po do mundohem të kujtohet, të rikujtohem, domethënë. Zakonisht kam shënuar shumë gola dhe nuk arriti klasifikoj të gjithë, mirë po kam shënuar shumë edhe atje, sepse ne prej atje shkom të Skënderbeu dhe na mori klubi Skënderbeu krejt grupin edhe ishim djemë të ri dhe e donin futbollin, thjesht e donin futbollin, luajshin për pasion futboll. E kishim pasion edhe luajshin vetëm për të kënaqur, por pastaj filloi të marrë karriera ime drejtimin e me kishit tifo grupin Bagerat e Përshevës. Po, gjithsesi Bagerat kanë qenë të organizuar atëherë, kanë qenë të organizuar shumë atëherë. Përshevës gjithmonë ka dhënë futbollistë të mjaft cilësor, dini disa prej. Ne jemi si vatër e futbollistëve, kemi pas shumë futbollistë cilësor, si Agron Mehmedi, Lulzim Ibrahimi, një kohë ka qenë. Po, Xhengiz Rexhepi, Shaqir Rexhepi, Elmedin Rexhepi ka qenë.
kemi qenë, ka qenë edhe një Elmedin tjetër që kaloi te Renova ka qenë. Kemi pas goxha futbollistë që janë marrë në futboll. Nga Jehona tek Skënderbeu. Tek Skënderbeu tha se keni zhvilluar vetëm 6 muaj, një gjysmë sezon, dhe keni shënuar. Prej Skënderbeut kaluat tek Renova. Na thuaj, cilit ishin emocionet tuaja të para, pasi Renova në atë kohë ishte një klub i ri, por filloi hapat drejt majës së futbollit të Maqedonisë së Veriut. Atëherë normal Renova ishte sa kishte filluar hapat e futbollit, të merret me futboll, të investojë në futboll shumë edhe njëkohësisht edhe arriti të shpallet kampion. Normalisht me investime të mëdha që kanë bë pronarët e atij klubi. Familja Idrizi. Mirë po, unë te Skënderbeu kam qenë, thash, 4 muaj, 6 muaj, derisa ishte një gjysmë sezon ta zën. Edhe pastaj direkt shkova atje, më ndoqi një farë personi mu që më tha ti do vish te Renova, edhe realisht unë nuk e besoj se shumë shpejt ndodhen gjërat. Edhe pastaj u konsultova me babain tim, ai më tha menjëherë ti duhet vazhdosh përpara, sepse faktikisht mua mu hap një derë e mirë që të eci përpara në futboll. A ishe pjesë e Renovës kur u kualifikua në ligën e parë? Po, se Renova garonte në ligën e dytë kur shkova. Edhe pastaj afati janarit nuk arritën të ofrojnë shumë futbollistë, vetëm unë isha i ri, një Jaslena ka qenë i ri. Unë me ato, do me thonë, kemi udhëheq deri. Saku, i cili erdhi nga Struga. Vonë ai, më herët ai ka qenë. Ai më herët ka qenë, duket, pastaj kur erdha unë vetëm ishte Lena prej Struge, do me thonë, Jaslena dhe unë me ato ishim, do me thonë, më të rritë ekipi. E mbajshmend sa ndeshje ke zhvilluar në atë kohë te ekipi Renovës? Nuk më kujtohet rasti. Do t'i shfletoj. E kam shfletuar, por nuk kam arritur ta gjej një informacion shtesë. Për fat keq atëherë nuk ka pas shumë jetë informimi dhe në vitin 2007 fillon një epokë e re e juaj si futbollist, pasi u inkuadruar te ekipi i Shkëndijës. Te Shkëndijës më duket se jam ofruar në 2007-2009. Po, 2009. 2007 më duket kam qenë te Renova, unë kam pastaj inkuadruar në ligën e parë, duhet ta shpjegoj këtë më qartësisht, sepse më kujtohet ai moment shumë. Edhe u inkuadruam në ligën e parë dhe normal neve na ofruan si mua, si një Jaslenës, na ofruan kontrata profesionale atë. Edhe ne pranoam normal, kontratë profesionale 4 vjeçare kemi pasur. Edhe pranoam normal, me ata kushte që na ofruan, ne ishim shumë të kënaqur edhe të gëzuar, sepse para një viti ishim në ligën rajonale dhe në ligën komunale, të themi, pastaj për një vit në ligë parë, edhe kjo ishte një A ishe pjesë e ekipit kur u bë kampion 2009? Jo, nuk kam qenë. Pastaj unë u lëndova edhe shkuan gjërat keq për mua realisht. Pastaj mora një lëndim në gjuhë, edhe u desh të operoja gjurin tim, edhe shkoi shumë keq ajo periudhë. Po si ndodhi të kaloni në Shkëndij? Tash do ta them më saktësisht. Prej atje te Renova, unë do me thonë erdhi, më kujtohet si sot mua më kujtohet, kur erdhi Vlatko Kostov ka qenë një trener, janë trener shumë i njohur në Renova e mori, sepse realisht donte sukseset, sepse investonte shumë, edhe ishte logjikshme ajo. Edhe unë pastaj u ktheva prej lëndimit, kaluan 3-4 muaj, 5 mund të them, që isha larg fushave, sepse normal kisha bërë intervenim, edhe erdhi Vlatko Kostov edhe tha për mua, tha kjo i ri, unë nuk e llogaris këtë, unë kam pretendime tjera, edhe normalisht, unë sepse kishe filluar kampionati, edhe ishin në një moment shumë i vështirë, nuk e se di sa mund ta kuptoni çfarë situate kam qenë unë, shumë situatë vështirë. Moment kur i lëndoi dikush thotë se nuk sepse isha edhe i ri, nuk më njihte asnjë ekip mua se kush është Izahir Emini ose se pastaj e kishe lehtë kur flishe për Izahir Emini. Në atë kohë ishte shumë e vështirë. Mirë, po unë dua thjesht të falenderoj edhe një trajner. Ka qenë në Renova ai ka qenë. Trajner, pastaj larguan ata, Toni Jakimovski ka qenë. Ai kishte llogaritë në mua si futbollist cilësor, ai kishte shkuar te Drita Bukovinës. Po. Në ligën e dytë garonte Drita Bukovinës. Edhe ju shkuat atë. Kishte filluar kampionati edhe unë s'kisha ku të shkoja më, sepse Renova e ndërpreu bashkëpunimin, ma shkputi kontratën faktikisht mua. Edhe
Ishe e vështira i moment ka qenë për mu. Unë kam nejt gati 10 ditë, as në tokë, as në gjellë, nuk e disha do vazhdoj me futbolin apo sepse nuk kishe ekipe. Rastësisht i lexom një gazetë me babain tim shtëpi, kur e shoh unë Toni Jakimovski në dritët e Bovovinës, trener, kështu. Gazeta Fakti ishte atëherë. Më duket se gazeta juaj, ti ke qenë aty, më duket se gazeta juaj, edhe sepse ti ke ndjek ata, e di, tash më kujtohet shumë mirë. Edhe e shoh, edhe i bora telefoni, thash, trener, si kalon, kështu, situata ime është kështu, tha, eja direkt. Edhe unë shkova atje, u stërvita, ai nuk e dinë se unë kisha lëndim. Ma e keqe sepse u ktheshe nga një periudhë shumë e vështirë. Edhe unë nuk i tregova atij. Mora guxim, thash, o do kaloj, o do bëj diçka, o do vazhdoj me futboll, ose do e lej krejt. Edhe u bë një 3-4 ditë stërvitje me ata, tha ai do të shohë ki pronari, ishe Abi Komerc, si shnihet. Edhe lujtëm një ndeshje miqësore me Shkëndijin e Banje. Ku i thash, unë me mendjen time, thosha, ku e gjetët Bashkëndija? Shkëndija ishe ligë parë atë. Me Sinan Idrizin duket ka qenë. Ligë parë, shumë lojtar të fortë, të mirë, ku ta di unë, edhe thash, në dorën e Zotit është, po kaloj Izo këtu. Po fati deshi që të dëshmojë. Edhe unë e bom një ndeshje shumë të mirë, 25 minuta ai tha Izo ti pusho, pas ndeshjes se dua ta cekët, sepse realisht më kujton shumë emocionet më dha mua. Sepse ai ka qenë një moment shumë i rëndësishëm për karrierën. Domethënë është një falënderim. Shumë një falënderues për Toni Jakimovskin edhe njëkohësisht edhe Abi Komerc. Po, Abidin, sepse pas ndeshjes më thiri mua, tha Izo, treneri ki Toni Jakimovski, Izo eja këtu, tha, do të vizitoj Abi. Unë me mendjen time thosha, kam mbaruar punën ime, sepse nuk i besoja se sa do rrok, sa do kështu ne jemi të kënaqur prej teje. Edhe sepse edhe tash kam emocione. Po s'tregoj sa rrogë. Jam në gjendje ta tregoj edhe sa rrogën, minimale për mua ka qenë ajo. Mirë po shumë ka qenë e rëndësishme, sepse do vazhdoj unë të luaj futboll, kjo ka qenë më e rëndësishme. Nuk ishte pyetje se sa do marr unë, qëllimi ka qenë që ata të vazhdoj si njerëz, si futbollist, ajo ka qenë shpërblimi më i madh në ato momente. Ajo ka qenë, domethënë, kur kaluat te Shkëndija ka. Pastaj unë kam bë prej 2007 deri 2009 kam qenë te drita Bukovinës, 2 vite kam qenë te ajo. Edhe pastaj kemi luajtur ndeshje me Shkëndijën ne. Me Shkëndijën unë luajta ndeshje fenomenale bëna me ata, edhe ata kryesisht më thirrën mua pas ndeshjes, më thanë ti do vish vetë te na. Ndoshta se Shkëndija humbi balotash më duket me Pelisterin, me Edi Keshumi. 2009-2010 luajti në ligën e dytë pa. Po thjesht tha, ndoshta në ligën e parë, ndoshta në ligën e dytë ti do jesh me neve. Më thanë mua edhe unë rija. Që të mbarojë kampionati edhe pastaj. Edhe fati deshti nga liga e dytë, Shkëndija në ligën e parë 2010. Edhe në Shkëndijë në ligën e dytë ne ishim zakonisht. Dhe menjëherë shpallet kampion i Maqedonisë. Prej ligës dytë u ngjitëm në ligën e parë dhe direkt u shpallëm kampion. Normal ambicet e klubit atëherë ishin ne të qëndronin në ligë, mirë po kishim një grup shumë të mirë futbollistësh edhe nuk kishte kush që na ndalte atko. Si unë dihet atëherë kur Shkëndija festoi titullin e parë kampion? Edhe ti jesh pjesë e atij. Realisht ka qenë shumë emocion shumë i madh për të gjithë qytetin, për të gjithë shqiptarët, sepse për herë të parë ne do shpalleshim kampion në kampionatin e Maqedonisë. Ku dihet se këtu ka Domethënë Shkëndija bëhet klubi i dytë shqiptar që është shpall kampion, pas Renovës. 2 vite radhës, 2 skuadra. Po njëkohësisht ne e dim se kush normal sa ka pas tifoz Renova dhe sa ka pas Shkëndija dhe si ja formoi Shkëndija të gjithë e di. Edhe cilët futbollistë do t'i veçonit në atë kohë kur Shkëndija u shpall kampion? Domethënë se kishte një gjeneratë të jashtëzakonshme. Realisht ne ishim një si mund ta them si mix ose një gërshetim mes futbollistëve të rinj dhe disa me përvojë. Normalisht unë dua t'i veçoj ata me përvojë që kanë qenë, sepse ata na kanë ndihmuar neve të rritemi, pak a shumë si futbollistë, sepse ata e kanë ditë rrugën se si arrihet deri diku. Normal ka qenë Suat Zendeli në port me sa kujtoj, në ligën e dytë ka qenë Suat Zendeli dhe ka qenë si njeri, edhe si portier i dalluar. Ka qenë pastaj Nebi Mustafi ka qenë.
një lojtar me përvojë, ka qenë Ilir Elmazovski lojtar me përvojë. Nga Manastiri, ku ne këta tre mendoj se kanë qenë shumë me përvojë që na kanë ndihmuar. Po, edhe ne kemi qenë të rritë shumica lojtarëve të ri kanë qenë. Ti në kohë ishe edhe në mesin e goleshënuesve më të mirë të ekipit. Sa gola shënove? Po unë kam shënuar atë vit 11 gola. 12 gola më fal. 12 gola. Kanë qenë një kontribut të jashtëzakonshëm për të fituar titullin kampion. Deri kur qëndrove në ekipin e Shkëndijës? Po prej deri kam qëndruar, domethënë unë prej vitit 2009 ta llogarisim kur erdha prej Ligës dytë, edhe deri 2013, atëherë u bashkangjita me Renault. Nisën probleme të shumta, nisën shumë probleme dhe Por me Shkëndijën atë vit krahës titullit kampion, Shkëndija fitoi edhe Superkupën e Maqedonisë, që për herë të parë u organizua dhe ajo ishte para dhe e fundit. Do të thënë Shkëndija mbetet skuadra e vetme që ka fituar Superkupën e Maqedonisë. Po, e vërtet është me Metallurgun 2-1. 2-1, po. Ne e fituam atë Superkupë sepse normal thash kishim një grup lojtarësh shumë të mirë dhe realisht ishte vështirë të përballesh me atë Shkëndijë. Sa jeni të kënaqur me kontributin ju që keni dhënë atë për ato sukseset e ekipit Kuqezi? Unë dua të them këtë gjë sepse unë ndjehem normalisht shumë i respektuar nga publiku të Tovarës dhe dua t'i falenderoj shumë sepse më kanë mbështetur gjithmonë, si ballistët ashtu edhe publiku normal që kanë qenë të pjesa kryesore e stadiumit, domethënë kur të vlerësojnë një publik, një tifozeri e tërë, domethënë dihet se unë kam dhënë kontribut të jashtëzakonshëm dhe nuk kam kursier asnjë pikë djersi. Po nga Shkëndija përsëri u kthehet te Renova. Te Renova, normalisht ai atëherë ishte ashtu koha ishte edhe di klube fqinje, po di klube që gjithmonë ishin. Rivaliteti ka qenë shumë interesant. Rivaliteti shëndosh. Në rivalitet sportiv, bëhet fjalë për rivalitet sportiv. Gjithmonë ka qenë rivaliteti brenda vijave të fushës. Edhe kjo e bonte shumë interesante, edhe normalisht Renova ka qenë skuadër e fortë atëherë, sepse investon të lojtarë shumë të mirë, edhe rivaliteti normal u bote mirë, po ne kishim nuk na bonte ballë ekipa atëherë. Ju me një sezon u shpallet edhe goleshënuesi më i mirë i Maqedonisë, duke qenë pjesë e ekipit të Renovës. Po. Me 22 apo 23 gola. Ka qenë sezon ose viti të themi 2014-2015 ku unë arrita të shpallem edhe goleshënuesi më i mirë i kampionatit tonë në Maqedonisë së Veriut, ku arrita të bëhem goleshënues me 20 gola fiks. Me 20 gola. Ka qenë garë shumë interesante atë vit, sepse ka qenë Bojan Vroçina i Shkëndijës edhe unë në xhirën e parafundit kemi qenë të ditë bashkë 18 gola. Ndeshjen e fundit me Rabotničkin me sa duket keni luajtur. Ne me Rabotničkin ne kemi luajtur, ata kanë luajtur më duket në Kërçov, nuk më kujtohet se me kë kanë losur ata. Ai nuk arriti për fat mirë timin të shënoj asnjë gol, unë arrita të shënoj 2 edhe e parakalova, me 20 gola arritë të fitoj çmimin goleshënues më i mirë i kampionatit. Maqedonisë, po. Me cilet suksese do të mburreni ju gjatë kohës që keni qëndruar në Renault? Normalisht mund të them edhe unë se normal me suksesin individual timin që fitova atë vit. Mirë po ne edhe arritëm të dalim në Europë, gjithashtu atë vit. Unë atëherë kisha kontakt ose kisha një ofertë për Rabotničkin, edhe nuk shkova ata. Më thirrën, atëherë ishe Igor Angelovski trener, duhet të ceki këtë. Ishe Igor Angelovski trener dhe ai donte shumë të më merrte mua, sepse normal, unë isha cilësi, kualitet, me çdo kush donte të më merr. Unë nuk shkova. Edhe mendoj se ndoshta bëra edhe gabim që nuk shkova atë. Por në sezonin 2016-2017, Izair Eminin e shohim tek klubi i futbollit Kuksi në kampionatin shqiptar. Si ndodhi kjo? Atëherë do të them se edhe me Renovën nuk u ndajta disi shumë mirë. Nështë ju kujtohet atëherë. E di rastin, por nuk desha ta përmendjune për atëherë. Jo, do t'i cek këtu
të gjitha, sepse kam ardhur për të gjitha edhe do i shpreh të gjitha. Pavarësisht a ka qenë në të mirën time apo nuk ka qenë, unë do t'i thjesht në të din opinionin në të shohin se si kanë rrjedhur gjërat për karrierës time, për fat se ka pas shumë probleme, dhe me thonë nuk më ka ndaluar mua asnjë problem, asnjë pengesë. Unë jam munduar ta kaloj edhe të eci përpara. Edhe kjo është, mund të them, karriera ime është një stimul për shumë gjenerata, sepse nuk duhet njeriu të dorëzohet ose futbollisti të dorëzohet asnjëherë. Unë atë e kam pas në karakterin tim, nuk kam ditë çfarë është dorëzimi. Unë kam lënduar gjurin, kam lënduar muskujt e barkut, unë kam vazhduar, kam operuar domethënë të vijat. Kam vazhduar, nuk më ka penguar asgjë. Domethënë unë kam vazhduar. Edhe pastaj dua të ceki këtë si kam kaluar atje. Edhe një muajin e fundit kishim edhe një muaj kampionat, patëm disa probleme, disa mosmarrveshje të them me klubin e Renovës. Kjo është normale në për klube ndonjëherë ndodhet edhe ajo. Për fat keq në klubet tona është, sepse futbollistët atëherë nuk kanë qenë të mbrojtur as 1%. Kontratat si kemi pasur ne kur e lexoj unë tash, tham çfarë kam firmosur unë atëherë. Asnjë farë mbrojtje prej asnjë lloj gjëje. Thjesht rroga shkruan aty gjysma tjetër e marrish. Ndryshe, skandal, mund të them skandal për kontratë, për fat keq ndoshta tash janë përmirësuar disa gjëra. Se i knaqëm në gjatë kohës që qëndrove në një sezon në Kuks. Atëherë pastaj kalova në Kuks, shkova në Kuks edhe normalisht në Kuks kam qenë 18 muaj, një vit e gjysmë kam. Domethënë kam shkuar prej janarit 2016. Dhe ishit ndër koleksionistit më të mirë tek ekipit. Sa shkova atje unë të them drejt, shkova në një ambient që se njihja shumë, të them të drejtë, edhe unë mund të them se në Kuks kam kaluar një vit e gjysmë shumë të mirë. Shumë i kënaqur, kam zhvilluar, domethënë sa shkova atje, klubi ishte jashtë objektivave, unë nuk isha informuar për këtë gjë. Me pagat ishin mangut, pastaj filluam ne të fitonim, u kthyen pagat, u kthye objektivi, fituam kupon atë vit, edhe gjërat u stabilizuan. Pastaj vitin e ardhshëm u ritën ambicet edhe për kampion, edhe arritëm të shpallim edhe kampion atje, domethënë unë kam dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për atë klub. Edhe më respektojnë shumë. Më kujtohet edhe momenti kur Iza priteshi që të kthehet sërish në Tetov, por në ekipin e Shkëndijës. Intervistën e parë e bëm me mua tek televizioni i Art, ku tha do ta shpalosi të vërtetën se Iza Jeremini sërish kthehet te Shkëndija. Kush ishte iniciator për kthimin tuaj te Shkëndija? Normalisht unë kisha disa njerëz, disa shokë të mi që më ofruan këtë opcion, edhe unë thjesht vazhdoj një këtë bisedë, nëse bëhet diçka, unë jam i gatshëm të rikthehem, mirë po unë kisha probleme me presidentin atje, se nuk më lëshonte, ai donte të më mbante mua akoma, sepse unë dua të veçoj edhe një ndeshje që kam bën në Kuks kundër Sheriff Tiraspol. E Moldavisë ka qenë, kemi luajtur në kualifikimet në Ligën e Kampionëve atë kohë, ku unë ndoshta e kam ndeshjen time më të mirë në karrierë në atë ndeshje. Mirë, për fatin të keq tonin nuk arritëm të kualifikohemi në rundin tjetër. Na eliminoi Sherifi, sepse normal ata kishin një klub shumë të pasur, shumë të cilësor, të ardhura nuk diskutohet, vetëm si e kishin kampin ata ishte shumë larg nesh, edhe mirë po ne zhvillom një ndeshje shumë të mirë, edhe ndoshta ajo ka qenë për mua ndeshje më e mirë e karrierës time. Me kthimin te Shkëndija keni fituar tituj, keni luajtur në Evropë, sa jeni të kënaqur në ato momente? Normalisht kur të kthehesh te Shkëndija, pasi kisha bërë isha në historinë e atij klubit ton, domethënë që arritëm të shpallim për herë të parë kampion, ku e dim si ka qenë entuziazmi atë kohë, në 2010, të gjithë qyteti ishte në këmbë, sepse ne ishim afër të shpallemi kampion dhe nuk mund të harrohen ato emocione që
na kanë ofruar qytetarët e Tetovës ose publiku të Tetovës ose ballistët që na kanë ndenjur gjithmonë bashkë. Neve ku të dilshim i kishim të gjitha të paguara, të gjitha sepse me të vërtetë kemi bërë krenar shumë njerëz. Domethënë keni kursie mjaft, a? Shumë kemi kursie sepse nuk kemi marrë shumë normal. Edhe ka qenë një rikthim për mua shumë emocional. Kush ishte trajneri i ekipit atë? Qati Posmani. Domethënë ai ishte suksesi më i madh i Shkëndijës pasi u bë kampion me një mbi 35 pikë diferencë ndaj ekipit të ditë. Shumë. Po edhe atëherë për herë parë Shkëndija e siguroi edhe play-offin në garat evropiane. Po, play-off ne arritëm në play-off. Në play-off arritëm atëherë sepse bëm një sezon Rosenborg kemi luajtur. Rosenborg. Sigurisht e mbajsh mend edhe shumë penaltinë e dështuar. Edhe ti edhe Besati. Edhe Besati për fat keshin tonë ne zakonisht nuk kemi humbur shumë penalti, po ja që në futboll ndodh. Në futboll ndodh. Realisht ajo ka qenë ndoshta dështimi më i madh i nata më dëshpëruese e jona sepse kishim shumë suksese, shumë arritëm ne me Salzburgin e Austrisë të luanim, e eliminuam Sheriff Tiraspolin e eliminuam edhe kishte qenë Conference League, ne do ishim në periudhë e artë e ekipit të Shkëndijës. Por unë do ta sinkronizoja kështu me dy tre fjalë, domethënë që fati i keq, mund të them që ne nuk arritëm të futemi në grupe. Ai ndoshta ka qenë si pengu më i madh i joni, jo vetëm i imi, po i gjithë futbollistëve që ishim në atë kohë, sepse arritëm të shpallemi kampion me Sikur Shkëndija t'i luante ndeshjet këtu në Tetovë dhe para publikut tetovar, gjithsesi se sukseset do ishin shumë më të ndryshe. Edhe unë mendoj ashtu, jam i njëjtit mendim sepse tetovarët u mungon një arenë e tillë. U mungon sepse i shohim ne ata në Shkup sa tifoz shkojnë, ku më të jetë këtu në Tetovë, të jetë këtu afër tyre edhe do të ishte shumë më ndryshe dhe do të kishim shumë suksese. Me Shkëndijën u ndajtet në sezonin 2019-2021 kur kaluat tek skuadra e Kosovës, Drita e Gjilanit. Si kaluat atje? Atje kam kaluar, realisht atje më kanë ndjekur ata drejtuesit atij klubi mu. Edhe mbaroi faktikisht kontrata ime dhe unë isha normal me bisedime me kryesin, a do vazhdoj ajo, a do të vazhdojmë ajo, edhe ata kishin marrë vesh, edhe kur një natë erdhën në Tetovë ata. Edhe më thirrën mua, duam të takojmë. Trajneri ishte Ardian Nuhiu. Ardian Nuhiu ka qenë, po, Ardian Nuhiu, edhe mirë po drejtuesit atë. Kush ishte ndërmjetësues? Ndoshta u ka thonë Ardian Nuhiu, nuk e di tash, nuk e vazhdova në bisedet me ta, mirë po thjesht ata erdhën në Tetovë, u takuam dhe thanë kemi ardhur drejt për drejt të flasim me ty. Edhe unë thash, okay, unë jam i hapur sepse normal jam edhe në bisedime me Shkëndijën edhe normalisht unë i dhash përparësi Shkëndijës në atë kohë. E di se çfarë kam thonë sepse thash dua të qëndroj afër familjes time edhe t'je më afër këtu, mirë po gjëra shkojnë për të keq, bis normalisht, këta janë punë futbolli dhe futbolli i ka këto ndonjëherë nuk mund të pajtohesh me disa detaje. Po në sezonin e dytë te Drita e Gjilanit të ndodhi epidemia, koronavirusi edhe që ishte një pengesë për futbollin dhe për gjithë futbollistët. Për gjithë, sidomos për mua, sepse ne në atë kohë u desh ta themi u mbyll ajo periudha e asaj koronavirusit edhe pandemisë, edhe u desh të bënim test edhe të kalonim andej. Edhe ne bëm testin në Shkup. Kur e shoh unë Izraelini del pozitiv. Sepse unë pozitiv apo edhe nuk kisha asnjë fër simptomi, unë u çuditësha me veten time. Unë isha në këtë gjendje si jam sot. Unë isha pozitiv. Edhe u desh që 15 ditë në 14 ditë ka qenë karantina atëherë, atë kohë. Kotu në rish. Ajo mua më penalizoi shumë edhe më pengoi gjatë ecurisë time të mirë që e kisha edhe më pengoi shumë edhe më lam mbas
ekipit që ishe atje. Si u ndajtet me dritën? Me dritën jam ndarë unë, mund të them, në mënyrë shumë korekte me ata, sepse më kanë respektuar, po më vasi shumë gjëra. Unë duhet të ceki diçka në lidhje me dritën, duhet të falenderoj edhe tifozët e atyre, sepse kanë qenë të mrekulloshëm. Shumë mikpritës, shumë më kanë respektuar, shumë në kanë vlerësuar për gjithçka, pavarësisht krejt sendeve që kanë ndodhur, ata na kanë mbështet neve gjithmonë dhe kanë një kulturë tifozerie shumë të mirë, edhe janë për të admiruar realisht. Dhe normalisht unë mund të them se nuk kam kaluar periudhë të mirë sportive atje unë, sepse kam pasur lëndime, kisha probleme me prindin, me babain tim, pandemia, edhe shumë humba ritmin unë atje, edhe unë nuk isha i kënaqur sepse ata më respektonin shumë, unë nuk arrija ta ktheja atë respektin atyre në mënyrën si di unë, a kupton, edhe kjo është, mirë po jemi ndarë në mënyrë shumë, sepse unë kisha edhe pak kontratë me ata. Po, ndajtet nga drita, por vazhdo tek një skuadër tjetër këtu në Maqedoninë e Veriut, tek skuadra Voska Sporti në Ohër me trenerin Berat Timerin. Do me thënë, ligën e dytë dhe shënuat një sukses historik për atë skuadër, duke u kualifikuar në ligën e parë të Maqedonisë së Veriut. Na përshkruni ato momente, pasi ju edhe në këtë skuadër ishit goleshënues më i mirë me sa duket. Nëse kam kohë mund të shpjegoj një insert ose një moment shumë interesant si ka ndodhur me Voska Sportin. Kalimi atje. Më shkruajti mua një herë një drejtori i Voska Sportit, më përpara, para se me ndodhë kjo gjë, do me thonë, ka një muaj përpara më shkruajti mua, unë thjesht nuk e njeh që atë. Mendoj s'ka gjë. Po dikush e ka. Po, unë s'kisha interesim. Ai kishte qenë me të vërtet drejtori, do bëhem unë drejtor, më shkruajti mua, do bëhem drejtor, dua të vish ti te unë, te na. Edhe unë thash, jo, nuk kam interesim për momentin, nuk dua, thash dua të pushoj. S'kam interesim. Edhe normal, shkon të kohët, e ngrohët edhe tha, e mora unë familjen time, do shkoj në Ohër për një vikend pushim. Edhe shkoj unë atje, bëm pak plash, kalom andej, shkoj, marrë të ndes makinë, nuk më ndizet mua. Ka qenë një moment shumë interesant. Edhe probleme me makinën time kam. Nuk një, as kënd atje. As kënd atje edhe për një moment më kujtua ki. Gjagjen Vera. Ki drejtori. Jo Gjagjen Vera. Ki drejtori që më shkruajti, a do vishte edhe i shkrua, ju një them, kështu më falë, ku jeni, a i më tha jam në Ohër, thash kështu unë kam një problem me makinën, thash ka marrë për pushim, ku jeni, ja tregova vendin ku ndodhe, edhe nuk shkalohen, mos të thep 10 minuta, era dhe tha dërgoj një mekanik, bam, edhe e mora unë një taksi, më thanë hypti në taksi, do të marim në makinën, do e regulojmë, edhe do të asjellim në darkë, në mbrëmje. Edhe mua, më thanë, ku do shkosh? Normalisht, ishte kohë e bukës, darkës, drekës, të themi 5-6. Edhe mua nuk më tregohen, thanë, do shkosh të ky restorant. Ku ishe restoranti pronarit ati. Edhe unë shkova, hëngra, sa po mbaruam bukën, ushqimin, edhe pjesë çka u bë me makina, u rregullu sepse do të kaloj ku vendi ku e kisha prenotuar, rezervuar. Edhe jo tha ti do rish edhe pak, tha mua. Edhe unë, çka u bë, do vije presidenti i klubit, më thanë. Edhe unë gjitëm në një pjesë tjetër të restoranit atje ku e kisha ai. Ke qenë edhe ti atje. Edhe tha ti do lozish për mua. Thash unë njerë, nuk të njoh kush je, ashtu kështu, tha ti vetë se do lozish për mua. Edhe kështu kanë filluar, do me thonë, takimit ose
kontaktin me Voska Sport. Edhe pastaj e pash unë se çfarë personi ishte ai, sepse donte të investonte në futboll dhe donte futbollin, kishte dëshirë të madhe. Suksesin historik për atë skuadër, pasi ne vitin e parë domethënë edhe humbëm në barazh, në balotazh domethënë me Tikveshin vitin e parë, vitin e dytë pastaj erdhi Berati Meri, edhe ne morëm një formë shumë të mirë, bëm një grup shumë të mirë futbollistësh edhe arritëm pa problem të ngjitemi në ligën e parë dhe normalisht bëm sukses të jashtëzakonshëm për atë klub. Normalisht edhe ai ka investuar, pasi të luan edhe në finalen e Kupës së Maqedonisë. Ai ka investuar shumë në ekip edhe pastaj normal, ndodhin disa gjëra. Nga Voska sërish u kthehet në Pollog, në rajonin e Pollogut, pra tek Besa e Dobërdollit. Po. Fillimisht si futbollist. Edhe atje ka qenë shumë interesant. Shumë normalisht kur rikujtoj tash edhe them si ka shkuar karriera ime, domethënë duhet të kesh edhe pak fat. Do të edhe fjala kur më the mua se në cilin klub vi unë gjithmonë ka suksese. Po edhe këtë desha ta potencoj, por më në fund desha si rezime ta bëj edhe ta përfundoj ashtu si duhet, mirë po e cek edhe ti, edhe erdha unë të më lajmëroj si shnihet Axhia pronari ose gjali ati, edhe më tha kështu do të vishte ne ambicjet i kemi kështu, duam të ngjitemi. Në ligën e parë. Po, i thash nëse duash të ngjitesh, duhet të më marrish mua për të ngjitur, sepse unë e di rrugën ose çelësi. E di receptin e di. Rrugën e suksesit se si kalohet andej edhe tha u dakorduam pa dyshim, domethënë pa problem, s'patëm probleme hiç, edhe shkuan ashtu gjërat u inkuadruam edhe pastaj realisht unë kur vendosa të largohem edhe domethënë ndeshja e fundit kur ekipi Besës siguroi kualifikim në ligën e parë, Izaj Remini tha largohem nga futbolli. I luajtur. Ishin ato momente, më duket se ishte mjaft i emocionuar, pasi prante ishin në gjithë familja jote, tifozët, ishin edhe shumë gazetarë aty edhe, domethënë ai moment ishte me të vërtet emocionues. Me të vërtet ka qenë shumë një moment shumë emocionues. Realisht unë nuk e kam prit atë shumë emocione të ke. Ndoshta emocione më të mëdha që i kam përjetuar ndonjëherë kanë qenë ata. Sepse thjesht nuk e imagjinoj se do të kem atë shumë emocione. Me të vërtetë sepse e kam dashur futbollin shumë edhe e kam luajtur me shumë pasion edhe me shumë dëshirë edhe realisht nuk mund ta akceptoja unë ato se ta akcepton të truni im atë gjë. Sepse kam marrë një vendim shumë të rëndësishëm edhe me të vërtet kanë qenë emocione forta. Drejtuesit e klubit të futbollit Besa, faktikisht pronarët, ishin mjaft korrekt ndaj te dhe të ofruan që të vazhdojsh në ekip, por si koordinator apo si drejtor sportiv. Po, pasi normalisht unë e shihja më sepse nuk mendoja se nuk kam çfarë të jap më futbollit. Sepse edhe mosha, edhe gjë e bën vetën. Liga e parë, domethënë duhet unë të lodhem shumë më shumë, të jap shumë më shumë, edhe e shihja se trupi im shkon. Por asnjëherë nuk kemi folë për atë se Besa kishte një sponsor mjaft stabil. Kishte ekip cilësore, por diçka nuk shkonte te dhe në fund të vitit e dini edhe vetë që u desh në mënyrë shumë të çuditshme që të largohet nga liga e parë dhe ajo ishte edhe shkaku që të largohen edhe sponsorët dhe të shkrihet ekipi i Besës. Si e komenton? Do të them nëse normal nëse dëmtoj askënd ose thjesht ta themi realitetin, sepse këtu jam për të thënë të vërtetën ose realitetin. Qoftë është në të mira, po qoftë në të keq, gjëra duhet dihen, domethënë se si janë. Jo ti tregojmë si na konvenon neve ose si është më mirë për neve, jo. Gjërat janë kështu. Ai klub ka qenë financiarisht nga sponsorët, ne s'kemi pas asnjë farë ekipet më stabile në Maqedoni. Pengese, asnjë farë gjë. Shka na a dash neve, për shembull, për futbollistët, për klubin. Çka i kam thënë unë presidentit, më duhet kjo, shko mere, më duhet kjo, mere, shko, më duhet kjo. A mendon se ka pas tradhti aty mes? Jo, nuk mund ta them ashtu, sepse nuk e di, ndoshta
Unë sepse nuk I kam menduar ato gjëra edhe nuk më shkonte mendja, sepse kam folur. Nuk e besuar në ato gjëra. Nuk besoj në ato gjëra, nuk besoj sepse thjesht unë kam biseduar edhe me futbollistët si individualisht, si në grup. U kam thonë shpesher, o djem, o shok, ne duhet ta shpëtojmë këtë klub, sepse kemi një sponsor shumë stabil, shumë serios, nuk mungon asnjë gjë, nuk mungojnë paga, nuk mungojnë premiat, nuk mungon kur gjë hiç. Thjesht ne duhet ta shpëtojmë, duhet t'i jepni shumë më shumë ju, t'i lejmë muhabet, t'i lejmë llafet, ta shpëtojmë këtë ekip, të qëndrojnë në ligë, sepse ai më tha mua, sepse njerëzit nuk e dinë, ai më tha mua 2 muaj përpara, Izo, nëse ne nuk qëndrojmë në ligën e parë, unë nuk dua të jap më para për futboll. Edhe unë e dija atë gjë. Edhe gjithmonë I motivosha lojtarët që të luanin, që të shpëtojmë ekipin. Sepse e dija se ai ka marrë atë vendim dhe do tërhiqet. Edhe domethënë muajin e fundit gjërat shkuan keq për neve dhe unë u thosh o djem, ta shpëtojmë sepse do e mbyllë klubin ky. A je ndi edhe ti përgjegjës si drejtor sportiv? Normalisht. Çdo nuk ikim ne nga përgjegjësia. Të gjithë kemi përgjegjësi aty edhe do të marrim përgjegjësi sepse faktikisht ka qenë edhe vështirë të punohet sepse shumë rryma, shumë njerëz lejonte për fat keq presidenti të folin ose të pyeten në atë klub, sepse nuk funksionon një klub futbolli në atë mënyrë. Ndoshta kjo ka qenë edhe arsyeja kryesore sepse ne në qershor të vitit 2024 Izair Emini I tha lëm të mirë futbollit aktiv. Por informacionet flasin se Izair Emini sërish është duke luajtur futboll, por kësaj radhe në ekipin ku I ka bërë hapat e para në ekipin e Jehones së Përshevcës. Çka ju shtini që të ktheheni përsëri në fushë të gjelbërs? Mund të them disa shok që më kanë lutur shumë, aman kthehu të shohim edhe pak, edhe ashtu, edhe normalisht për veten time. Mos je frymëzim për ekipin, për të rinj. Edhe për shumë, sepse kemi lojtar të ri shumë, ndoshta mendoja me veten time, ndoshta do I ndihmoj ata edhe pak si punohet në futboll, si arrihet diçka në futboll. Ndoshta edhe mund të them se ka ndryshuar për të mirë klubi futbollit Jehones. Ju gjatë karrierës tuaj keni qenë edhe pjesë e reprezentacionit të Maqedonisë, me sa duket një ndeshje. Kur ka qenë këtë trajner Igor Angelovski, e mbajti një farë kampi, unë isha te Renova, atëherë mbajti një farë, si kampu llogarit, atëherë në ndeshje miqësore ne kemi bërë, edhe brenda grupit, ose se di si ka qenë atëherë, edhe më ftoi mua. Unë isha atëherë në probleme me Renovën, edhe kur e shoh Igor Angelovski më thirrën mua, tha do të vish ti për të luash, ta bëj një ftesë unë, sepse ke qenë golashënues, edhe unë thash okay, do vi. Atëherë oficialisht unë nuk kam qenë pjesë e reprezentacionit. Ndoshta në vitin 2014-2015 a desh të marrë një ftesë nga reprezentacioni, sepse isha edhe golashënuesi më I mirë I kampionatit. E mbaj mend atë kohë edhe me ju kam bërë intervistë, ju më keni intervistuar, shumica e gazetarëve më kanë intervistuar edhe nuk e di çfarë motivi. Ju keni pas oferta të kaloni edhe nga ekipet jashtë Maqedonisë, jashtë Ballkanit. Çka ndodhi? Keni qenë me sa di unë edhe në prova në prova kam qenë në Korenë e Jugut. Këtë dua ta cek. Ka qenë viti 2012 kur ka qenë. Unë nuk kisha shumë informacion për Korenë e Jugut atëherë, mirë po Korea e Jugut ishte diçka në dimension shumë ndryshe, tjetër. Edhe nuk doja të shkoj unë atje, sepse ishte shumë larg, gati 10 orë me fluturim, aeroplan, edhe ishte shumë larg edhe thjesht nuk më merrte mendja mua të shkoj atje. Mirë po, kryesia e klubit atëhershëm, në krye më duket ka qenë Idrizi Bishi, më thiri mua, tha se bëhet fjalë për klub shumë serioz, tha ti do shkosh dhe provosh. Kampionati ishte duke u zhvilluar të na. Mirë po ata më dhanë një javë kohë, mua, thanë ti do shkosh, sepse bëhet fjalë, unë isha në kontratë.
edhe dëmshpërblim do fiton të klubi, edhe unë normalisht kushtet mira, edhe kur mi tregoj mua ata shifra, edhe normalisht unë s'kam çka humbi, më mirë të provoj diçka, edhe ajo ka qenë një provë shumë e mirë për mua, mirë, po për fat keq nuk u realizova edhe. Krahas famës që keni arritur gjatë karrierës tuaj, çka tjetër keni fituar nga futbolli? Mjafton të kem respektin e njerëzve, ajo është gjëja më e mirë që kam fituar. Edhe ndjem shumë i kënaqur sepse kam fituar respektin e gjithë njerëzve, kudo që kam luajtur, Izo respektohet maksimum nga të gjithë, kjo është një fitim më i madh. Krahas asaj që jeni shpallur si golashenues më i mirë i vendit, ju keni qenë shpallur edhe në mesin e sportistëve më të mirë shqiptar të vitit. Po. 2015. Po, më duket ti më ke ndahur në komunën e Tetovës. Televizioni Art. Po, televizioni Art ka qenë atë kohë. Ti do me thonë më ke ndjekur edhe dua të faleminderoj shumë sepse na ke marrë mazë me një parë mënyre. E keni merituar, jo. Me siguri se pa merit nuk keni qenë i nominuar në atë kohë. Normal. Gjithçka që meriton atë do marrësh në futboll. Izo, sipas juve gjatë kohës që ju luani futboll, domethënë një karrierë bukur të gjatë, cilët lojtarë do t'i veçonit? Normalisht lojtarë shqiptarë që kam luajtur unë me ata, po që janë. Normal, unë kam luajtur me shumë futbollistë. Do të veçoj në Shkëndij që kam luajtur normal, kam qenë me Ferhan Hasani, me Bubën, lojtar jashtëzakonisht i mirë. Ka qenë Muhamet Huseini, gjithashtu një lojtar shumë që kam luajtur bashkë, e kam pa nga afër se ka qenë shumë futbollist kualitativ. Ka qenë Ardian Cuculi, do me thonë gjeneratës time, parafësisht do me thonë një vit ose 2 vit më të vegjël ata kanë qenë, edhe kanë qenë futbollistë shumë të mirë. Besart Ibrahimi ka qenë, që kam luajtur bashkë. Që akoma është edhe akoma është lojtar shumë i mirë. Edhe në Kuks ka qenë një kroat, Pero Pejic, dua të veçoj edhe ata, lojtar super i mirë, shumë lojtar i fortë. Si futbollist. Sulmues ishte, ai nuk të falte para portës. Ai ndoshta Ti kthehemi pak sukseseve të reprezentacioneve të Shqipërisë, Kosovës, Maqedonisë. Si vlerësoni ju këto suksese? Normalisht të tre përfaqësuesit ose kombëtarët ose si ta them ose do e nisi prej të Shqipëria, do me thonë, kanë mendoj se të tre skuadrat, të tre kombëtarët do jenë pjesë e play-offit për kualifikim në botror. Botror. Normalisht kanë bërë një ecuri shumë pozitive, duke marrë parasysh edhe rezultatet që kanë marrë ata gjatë këtyre kualifikuesve për botror, do me thonë kanë fituar skuadrat të forta, edhe normalisht e meritojnë në vendin ku janë. Edhe shpresojmë që të kualifikohen pse jo në botror, pse mos t'i shohim në botror ata. Edhe normal janë kombëtare të forta në rritje sipër, si nga ana profesionale ashtu edhe nga ana e lojtarëve që Për ju janë befasi këto apo Jo, realisht mund të them se nuk janë befasi sepse ka vite që e kërkojnë këtë formë, edhe mendoj se shkallë kanë arritur deri atje ku kanë normal ku e kanë projektuar ata këtë plan, dhe mendoj se ka bën një plan shumë i suksesshëm ose i mirë fillt, edhe sepse në futboll nuk mund të kalosh prej shkallës parë deri te e fundit me një hap. Duhet dal nga dal ti kalosh shkallët, edhe kjo është më e vlefshme ose më e domosdoshme në futboll, sepse gjërat e mira vijnë ngadalë, nuk vijnë shpejt. Këtë sezon, klubi futbollit Shkëndija, që është simbol i futbollit shqiptar këtu në Maqedoninë e Veriut dhe jo vetëm, ka shënuar suksesin historik, duke u kualifikuar në fazën e grupeve në Conference Liga, që kanë ngritur ratingun edhe të futbollit të Maqedonisë në përgjithësi. Si vlerësoni ju këtë sukses? Kush janë më meritor për këto suksese të jashtëzakonshme? Po, normalisht duhet përgëzohet njëherë presidenti i klubit, sepse pa të ndoshta Shkëndija nuk do ishte kjo që është. Ndoshta do ishte sponzori, futboll do me thonë gjithmonë, sponzori e ka
rolin, mund të them si rolin kryesor, sepse pa para nuk mund, në futboll nuk arrihet asgjë. Normalisht edhe pastaj vin stafi, trajneri që ka bërë një punë jashtëzakonisht mirë, edhe duhet përgëzohet për atë sepse ka arritur një sukses. Jeton Beqiri ngritet në një jeton Beqiri ka meritat e veta sepse është trajneri i parë që ka arritur të futë Shkëndijën në grupet e në grupet e garave evropiane, domethënë Conference League. Kjo është një sukses i jashtëzakonshëm. Jashtëzakonshëm është, normal. Edhe nuk duhet harruar edhe normalisht edhe futbollistët që kanë dhënë kjo gjenerat, domethënë, ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, edhe fal tyre është ky sukses. Domethënë, gjitha meritat e kryesore pastaj marrin edhe futbollistët, sepse pa ata nuk do të ishte ky sukses. Ndërsa Shkëndija vazhdon të mbetet vërtet simbol i Shkëndija ka qenë edhe është edhe do të jetë simboli, sepse e dim se si është frymëzimi i Shkëndijës. Njerëzit, sidomos ka një grup të jashtëzakonshëm, ballistët që mbështetin pa kursier asgjë, domethënë. Prandaj përmendëm gjithë këto suksese të cilët i ka shënuar Shkëndija, Renova dhe klube tjera nga Pologu. Ju si njohës i mirë i sportit këtu në rajonin e Tovës, si mendoni, çka i mungon sportit shqiptar? Sportit këtu në rajonin e Pologut, gjithësisht në Tetov. Kur Shkëndija kaluajt diku 64 ndeshje ndërkombëtare, deri më tani asnjë ndeshje para tifozëve vendor këtu në Tetov. Po realisht të gjithë e dim. Domethënë ne në Tetov nuk i kemi, mund të them, troç mund të them. Nuk i kemi kushtet elementare. Për shembull Shkëndija si klub ose Renova si klub. Renova për fat keq e bëri një far baze, një far projekti, bazë stadiumesh, bazë në Xhepçisht aty në fshatin Xhepçisht. Qendër sportive mund të themi kështu. Edhe e fiku klubin. Mirë, po Shkëndija si klub mendoj se duhet gjëna elementare të bëj fushat e sportit, si për vetë klubin, si për akademitë, si për gjitha gjërat të ketë, se mos jetë një kompleks Shkëndija. Shpresojmë se së shpejti do të rregullohet edhe stadiumi i qytetit në Tetov, dhe ndeshjet ndërkombëtare së paku të luhen këtu në Tetov para tifozëve. Ndryshe do të jetë në Tetov, shumë më ndryshe mendoj se do të jetë në Tetov. Edhe sukseset me siguri do të ishin edhe më të mëdha. Tash edhe mund të them edhe këtë, sepse edhe sukseset do jetë më të mëdha, mirë, po tash në futboll nuk ka shumë rol fusha vendase apo jashtë fushë. Nuk luan futbollin modern. Çdo ekip nëse je i fortë mund të shkosh edhe ta themin, edhe në Rom të fitosh, edhe në Paris të fitosh nëse je i fortë. Nuk luan. Megjithatë me përkrajën e tifozëve pakës është motivi është pak më i lartë. Motivi kur i ke tifozët tuaj mbi kokë është shumë më ndryshe. Izo, me sa e di unë, ju keni një fëmijë, djalë, ashtu. Unë i kam 2 fëmijë. 2 fëmijë, po. Ato të vazhdojnë ato të merren me sport, gjithsesi me futboll? Unë dua shumë të merren me futboll, se jo ata. Edhe ata e kanë qef shumë futbollin, gjithmonë me top në duar, rini, unë i shoh ata si rriten, si... Edhe kanë talent sigurisht. Kanë normalisht, kanë edhe talent, dëshirojnë vetëm të luajnë futboll, edhe kjo mua më përmbush shumë, edhe pse jo, pse mos të vazhdojmë. A do t'i përkrahish? Deri në fund. Sa të kanë përkrah familja jote për gjithë këto suksese që keni arritur në futboll? Normalisht, unë s'mund të harroj familjen tim, asnjë çast. Asnjë çast nuk mund të harroj familjen tim. Gjithmonë më kanë ndenjur bashkë. Ne e dim se në farë kushtesh ka qenë përpara, çfarë sakrifice ka bërë familja ime për të ecur unë, për të ndjekur ëndrrën time unë, të luaj futboll. Kur jemi të ëndrrat, cili është momenti më i gëzueshëm i Zeir Eminit në karrierën e tij të gjatë, dhe cili është momenti më dëshpërues në karrierën tuaj të futbollit? Realisht unë kam fituar shumë tituj, shumë edhe nuk di se cili titull ose se cili sukses e ka meritën e vetë, edhe domethënë e ka, si ta them, veçurinë e vetë, domethënë edhe nuk mund të veçoj asnjë, sepse kam shumë edhe dua t'i mbaj të gjithë njësoj. Normalisht dua të veçoj titullin e parë me Shkëndijën që kemi fituar, ai ka qenë një titull jashtëzakonisht emocionues dhe
shumë pasion, i përmbushur me gjithë shka ka qenë ai. Ai titull ka qenë me gjithë shka. Ishtë një fest e jashtëzakonshme. Mund të doa të potencoj edhe këtë ne kur zakonisht ne futbollistët dalim në ditën e ndeshjes para lojës, dalim 30 minuta përpara nxemje kemi, pastaj fillon ndeshja. Ne kur dilshim në nxemje vet atë vit 2010 kanë qenë 4000, 5000 shikues vetë se ishin në stadium, në shkallët e stadiumit, edhe ajo ishte gjithmonë na prishin me dua trokiqe, gjithmonë me mbështetje, dhe ajo nuk mund të harrohet kur. Mirë po për dështim diçka, ndoshta si peng mund ta quaj unë, ndoshta ka qenë ndonjë hapi kryesor, ndoshta hapi më i madh që kam dash të bëj gjatë gjithë karrierës time, ndoshta në një ekip të Evropës të luaj Iza Jeremini, mirë po kjo ndoshta s'ka qenë fati im, ndoshta e mbaj si peng, mirë po unë jam i kënaqur me këtë karrierë që kam zhvilluar, që kam arritur. Izo, bisedojmë disa minuta të gjata. Kemi harruar diçka që u pyesim që opinioni duhet të di për Iza Jereminin? Mendoj se të gjitha u thanë, për ato unë desha e ceka prej fillim, sepse ti më informove se do jetë një emision pak më i gjatë edhe desha ti potencoj të gjitha të mirat edhe të këqijat, pavarësisht krejtave, unë mendoj se të gjitha i thash, dua t'i falenderoj të gjithë ata që më kanë mbështetur mua, sidomos tifo grupin ballistet, ata na kanë mbështetur gjithmonë edhe ata nuk harrohen asnjëherë. Gjithmonë ata na kanë mbështetur neve. Gjithmonë i kemi pasur në krahata. Pavarësisht se si kemi luajtur ne, ata na kanë mbështetur edhe janë një tifozëri e mrekullueshme. Domethënë të gjithë mbajnë mend Iza Jereminin, i cili ka shënuar mbi 100 gola në ligën e parë të futbollit, qoftë për Shkëndijën, qoftë për Renovën, qoftë për Dritën e Bogovinës, për Voskën, për Besën e kështu me radhë. Gjithmonë i respektueshëm jam. Kjo mua më përmbush më shumë, sepse më respektojnë të gjithë. Kjo është një kënaqësi shumë e madhe dhe veçantë për mua. Dhe për në fund, ashtu si që Don Rendi, cili është porosia e Iza Jereminit, drejtuar rinis të rajonit tonë, por edhe më gjerë, të cilët pretendojnë që në të ardhmen të merren me sport. Unë i kisha sugjeruar ose do kisha thonë që të merren më shumë me aktivitet, qoftë futboll, qoftë volejboll, qoftë thjesht të merren me shumë aktivitet, sepse kohët kanë ndryshuar shumë edhe teknologjia, disi ka vështirësuar gjërat për rinin tonë. Unë e marr shembull prej të fëmijët e mi, gjithmonë me telefona, me tableta, me diçka, thjesht dua të largohen nga ajo gjë shumë e keqe, dukuri negative ajo është për ardhmërinë ose për rinin tonë, thjesht të merren me futboll, me sport, nëse duan të ndjekin rrugën e futbollit, duhet të jenë shumë të disiplinuar. Disiplinë nuk do të thotë vetëm të dëgjosh disiplinë, por disiplina rrjedh për çdo gjë vlen disiplina. Do të krijosh. Duke filluar nga familja e Nga familja, nga gjumi, nga ngrënia, nga ushtrimet, nga çdo gjë, domethënë kjo është disiplinë dhe vetëm kështu shkohet përpara ose arrihet te suksesi. Izo, mua s'më mbetet asgjë tjetër, por për në fund në emër të televizionit Koha, në emrin tim personal, të falenderoj që ishe pjesë e emisionit me legjendat e sportit këtu në televizionin Koha. Faleminderit edhe juve, edhe unë dua personalisht të falenderoj televizionin Koha, stafin tuaj, sidomos juve personalisht dua këtë fjalë t'i ndaj me ju, sepse ti gjithmonë na ke mbështetur, na ke përkrahur, gjithmonë ke qenë me neve, ku kemi qenë ne, ke qenë edhe ti, edhe na ke respektuar shumë, edhe unë dua të të falenderoj personalisht, sepse ke bërë një punë mjaft të madhe, jo për mua, për të gjithë sportistët që janë marrë me sport, e njohin Shaban Sinanin si gazetar sportiv, edhe i respektuar shumë, i vlerësuar shumë, edhe të dëshiroj shumë shëndet, edhe inshallah shifemi në emisionet tjera. Faleminderit Iza Jeremini, ndërsa ju teleshikues të nderuar deri në emisionin e radhës me legjendat e sportit, natën e mirë dhe miru pafshi.